لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، si çdo herë falemdorojmë Allahun krijuesin e gjithësisë, vetëm atë e falemdorojmë dhe vetëm për ti falje dhe ndim kërkojmë, salavatet për shëndetjet ja dërgojmë. Muhammedit alayhi salatu wassalam bi familjen e tij të pastër, bi shokët e tij dhe mbi ata cilët e pasuan, pe e pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e Resulullahut deri në ditën e kiametit. Të nderuar vëllezër, xhamatlin, të nderuar besimtar, thot Allahu subhanahu wa ta'ala: إن الدين عند الله الإسلام. Vërtet fe e zbritur nga qieli është kjo fe e jona, fe islame dhe pranuar tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Pejgamberi ynë Muhammedi alayhi salatu wasallam ka thënë: fjala më e mirë është fjala Allahu te baraka wa ta'ala, kurse udhëzimet më të mira janë udhëzimet profetike të Muhammedit alayhi salatu wasallam, kurse veprat më të këqija janë bidatet, rrisit në fe. Çdo bidat rrisin njeriu në çon humbje dhe çdo humbje përfundon në xhehenem, duke lutur Allahun subhanahu wa taala mbrojtjen nga zjarmi i xhehenemit dhe duke lutur Allahun subhanahu wa taala xhenetin e tij ya rabbel alamin. Xhamatli të nderuar, vëllezër të nderuar, lejoni sot në këtë hutbe ta shtjellojmë mesin tuaj një muhabet që ka ndodh mes mësuesit edhe nxënësit, mes dietarit të njohur Shaqiq al-Balkhi dhe nxënësit ti të njohur alimit dietarit Hatim al-Asam. Këta të dy kanë qenë të ndëruar vlezër prej Khurasanit, prej Afganistanit, dietar të moqëm para 1500 viteve, 1600 viteve, në kohën e Imam Shafiut rahimullah, në kohën e Ebu Hanifës rahimullah, dietar të mëdhej. Por ja që gjurmët e tyre, muhabetet e tyre, bisedat e tyre janë të regjistruara në librat e Ehlus Sunnetit. Kanë qenë prej selefëve, prej të parëve tanë, që kanë edukuar generata e generata me veprat e tyre, të cilat i kanë pasur vetëm për Allahun subhanu wa ta'ala. Të ndëruar vëllezër, Shaqiq al-Balkhi, ky dietar i madh, pe e pyet në atë kohë nxënësin e vetë, pas 33 vite që e ka shoqëruar nxënësi hoxhën e vet Hatim al-Asam, e ka shoqëruar hoxhën e vet 33 vite, ka studiu, është ngjëmjuzu para tina me modesti për ta mësuar dinin Allahut subhanahu wa taala, dhe pas 33 vite hoxha, ky dietar i madh Shaqiq al-Balkhi, po ja parashtron apo po don mi a bën një test, një prifung, një imtihan nxënësit vet, edhe pi i thot: o nxënësi jem, un ti ke mësuar te un 33 vite, ke mësuar 33 vite, çka ke përfituar pi asaj diturisë? Tregona diçka. 33 vjet. Thot, tregona diçka. Çka ke mësuar prej diturisë që ke marrë prej meje? Thot, po, o hoç i nderuar, o hoç i dashur dhe hoxha jam. Thot, për 33 vite që kam mësuar në shkollën tënde, në xhamin tënde, thot, i kam mësuar vetëm 8 mesele, vetëm 8 çështje. Thot, agjib. Thot, çudi.
Por 33 vite kim i kim su vetëm 8 sene. Vallahi thot o xha jam vetëm 8 sene i kam su, më shumë jo. Po si është e mundur kjo? Thot la ekdhibu alik, vallahi nuk po të gënjej, po pe kallëzoj realitetin. Hoxha Shaqiq al-Balkhi thot la hawla wala quwwata illa billah. Ta shkosh kjo puna jetë me ty. Thot tregomi cilat janë ato 8 mesele që i kimsu nga unë, 8 çështje, 8 mësime, 8 studime. Thot po hoxha jam. Thot komi ti tregu një nga një. Thot e para ra'aytu ila al-khalqi فرأيت كل واحد اتخذ لنفسه محبوبا فإذا جاءت الإنسان فإذا مات الإنسان وذهب إلى قبره فارقه محبوب فاتخذت لنفسه محبوبا نزل معي قبري ليسعفني بين يدي ربي العمل الصالح يقصد في العمل الصالح. Dëgjoni mirë të ndëruar vlezër meselen e parë. Thot Hatibul Asam, thot o hoxha jam, meselen e parë, çështën e parë thot që kumsu pite, thot është, thot studimi i parë i imi ka qenë, kam pa që njerëzit, çdo njëri pëtyne e pas kanë ka një të dashur që pëjdojnë, çdo njëri e pasa kanë një të dashur. Thot por kur po vdes filoni njeri ju, qaj dashuri i tina mo, nuk po hin dhe me ton, në vor me to, po pelen vet. Thot, Hatimul Asam, thot që kjo çështje, ka qit me studiu, me mësu, shumë, që un me gjet një shok, me gjet një të dashur, si në dynja, po me gjithë një të dashu që kur të më vërosin, a i më konë me mu. Thot e kom pase shoku ma i mirë që rrinë me mu në vorë, ka thonë është el amelu salihu, punt edhe veprat mira. Namazi, zeqati, hëgjerimi, adhurimi ndaj Allah të zëvgjel, dhikri, istikfari, sadakaja, zeqati, lexhimi i Kur'anit dhe kështu të merav. Thot kjo më ka shtyje mu që çdo njëri e pas ka një shok, ka një të dashur, po kur po vdes nuk përin me të vorë. Por kom studiu qa shumë brena që ty në 33 viteve për me gjet një shok, edhe kom pa që i dashur i dhe shok i maj mirë që nuk pëtluj ka vetë në vorë deri në ditë kiametit, është punët dhe veprat e mira. Thot Allah subhanu wa ta'ala wala najziyanna alladhina allazon pastaj ayetin kuranor wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Thot në të vërtetë se Allahu azza wa jall kam i shpërblyer ata njerëz të cilët kanë bërë sabër në rrugën e Allahut, kanë bërë sabër në ibadete, në adhurime, kanë bërë sabër për ato çfarë janë krijuar, pa shybe se nesër do ta marrin shpërblimin të plot nga ona Allahut subhanahu wa taala. Ka thon pejgamberi alayhisatu wasalam, kur po vdes ka njeriu, pe për cilin tre sene për mas. Ka thonë dy po kthehen, po kthehet familja, po kthehet pasuria, qka po jetë me to? Ka thonë po jetë puna dhe vepra e mirë, namazi, dini, shahadeti, zeqati, vepra të cilat i kibo për Allah subhanu tala, po e shëqrojnë njeriu në vorë, diri në ditën e kiametit, diri a ditë ku ka me do në raport para madhnisë Allah të azogjel, ku do të pytet për të mdhajet dhe për të voglat. Kjo që është ja parë. Të ndëruar vlezë gjëmatli që se cili i pineve kemi nevoj, shumë kemi nevoj që kur vdesim një ditë kër e ka caktu Allah subhanu otale me pas një shok, një të dashur që me në shëqru në vorë, e shoku ma i mirë është vepra, puna që e bon për Allahun subhanu otala, namazyut dhe i badetet të ndryshme të cilat ja adreson vetëm Allah të azzaugjer dhe askujt tjetër. Meselja e parë. Meselja e dytë, thot Hatimul Asam, i drejtohet hoxhës së vetë, Shaqiqul Balkhit, edhe i thot, në dhartu ila qaulihi ta'ala, thot e kom ledzu thot një ajet kuranor nga Kurani famlart,
Në surën An-Nazi'at, ajeti 40 edhe 41 në gjysmën e fundit të Kur'anit, ku thot Allahu subhanahu wa ta'ala, "Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiya al-ma'wa." Ku thot Allahu subhanahu wa ta'ala, "Dhe kush i tutet Allahut? Dhe kush ka dro Allahut?" Duke i përfill urnat e Zotit dhe duke nal epshin prej harameve dhe duke përparsua urdin e Zotit, ibadetin, karshi Allahut subhanahu wa ta'ala urnave të Zotit, stre për to kam e qenë nesër gjeneti Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot Hatim ul-Asam, thot kam fillu me studiu ajetin kuranor, këtë ajet kuranor kam fillu me studiu, qysh me qenë për mua strehe nesër gjeneti. Dhe kum fillu, thot, pasi që kum lexu këtë ajet kuranor, kum fillu me e kundërshtu e epshin, e cila vjen kundër urnave të Allahut Azza wa Jall. Dhe kum pa të arsyshme se epshi është një kujtje që është i caktume dhe kalon, kurse gjeneti është i përhershëm edhe i përgjithmonshëm tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Që është mësimi dytë të ndëruar vlezë, që e kam suhe du më thënë brena 33 viteve që me kundështu epshin, me kundështu e kojtjen, se kojtja epshi i njëriut sa me qenë i badet gji, pak me lakua shejtani e lajfite dhe ma shumë. Po duhet me bosabër kashi harameve për me eduku epshin. Kur thot epshin diçka me bu keq, tu i stop, sa Allahu po ma ndalon, me kundërshtu e sepse, apo dëshiron për t'u i nese me qenë strehim në gjeneti Allahut Azza wa Jall, atëre kundërshto epshin, se për ndryshe nëse s'mundesh me kundërshtu e epshin, e neglizhon rrugën Allahut, ja këthe shpinën urdhave të Zotit, mashtron kjo dynjaja, Allahu me nërujt nese për t'u ka me qenë zjarëm i gjenimit, ku e lusim Allah, subhanu wa talem, mbrojtin nga zjarëm i gjenimit, ja Rabbel Alamin. Çështja e dytë. Çështja e tretë. Pi thot hoxha, tregom për meselën e tretë, çka kim supi meje. Thot të hoxh i nderuar, nadhartu ila al-khalq wa ra'aytu kull wahid minhum 'indahum shay thamin. Thamin ghali yuhafidhu 'alayhi wa yukhazzinu wa yukhfi 'an al-khalq ma ataahu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qara qawlu Allah ta'ala ma 'indakum yanfad wa ma 'inda Allah baq. Thot kam pa që njerëzit në këtë dynja e kanë një send që e ruajnë, kanë pasuni, kanë pare, kanë dukat, e ruajnë. Do shta si kalzojnë kërkuna, që kanë pasuni të fshefur, po e tëra e pasuni, thot, është Allahut subhanu wa ta'ala. Dhe pastaj, thot, mundohet Allah me shkuo pasaj dynjaje, e bëhet shkak, thot, dynjaja, qaj mu lajthit pi rrugës Zotit me haru Allahun e ditën e kiametit, sepse një ditë do t'i vjen vdekja kret ato qka i ka për edhe veti kamilon, kurse punët edhe veprat e mira kam i mbart nesër të Allahu subhanu wa ta'ala. Thot e kum studiu ajetin kuranor ku thot Allahu Azza wa Jall, ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, kret ato atë pasunin që ki për edhe teje, kere, shtëpije, gjithë shka shka e posedon për dukatit dhe kështut me radhë, një dit ka me lonë një riu, por shka ka me marrë me veti që dhe i bënd dobi tek Allah subhanu wa ta'ala, punët edhe veprat e mira. Thot unë, thot prej asaj pasuris që e kom pas, prej furnizimit Zotit që ka kom marrë që ato që ka mu ka desh e kom pas, por mas shumë ti thot jom përgatit, për takimin Allah të zëvgjel që nese me taku Allah në zëvgjel me faqet e bardh e jo me faqet të nzim. Kjo është meselja tret që kam sua për 33 vite, më thënë Hatimul Asam për hoqës vetë Shakik El Belhi. Thët, cila është e katërt, a meselja e katërt? Thët, o talibja ime, o në zonësi im, thët, po o hoqë indiruar, i thët, hoqës së vetë, حاتم الأصم فتنظرت إلى الخلق وإذ بهم كل واحد يتفاخر بما أعطاه الله وليس له في ذلك الفضل فت كم بان الدنيا سديسان يرس بولافدروهن
po lavdrohen që kanë pasuni. Kam pa disa njerëz që për shkak famës që ka famë po lavdrohet, për mbiemër po lavdrohet. Dhe kështu të më radhë. Por thot që kjo çështje kur e kompan njerëzit që me sende e kësaj dynjaje, me emër apo me mbiemër, apo me pasuni, apo për një pozitë që e ka, po lavdrohet dhe po distancuat për njerëzve dhe për këshur veti që është ma i mirë për njerëzve, ma i larti për njerëzve, ka qitë me studiu. Ajetin kuranor, ku thotë Allahu subhanu wa ta'ala, inna akramakum inda Allah yatqakum, ma i mirë të Allahu azza wa jall është ai cili, ja ka frigën Allahu subhanu wa ta'ala. Ska thonë ma i mirë të Allahu është ai cili ka emër, ose ka famë, ose ka pozitë, ose është deputet, ose është kryetar, ose është hoxh, apo është ka hoxh. Ka thonë ma i mirë, Allahu ka thonë kuran, prej krijesave të mi është ai cili ma ka drojen mu, do të thot urnat e mi a i qënë vend dhe ndalot prej ndalesave, thot komar, thot kom fillu, thot mu umar, jo me fam, as me pozit, as me emër dhe mbiemër, thot kom fillu mu umar me takvalëk, me dëvëtshmëri, në rrugën Allahut subhanu wa ta'ala, duke ditur se kjo dynja është ditë saktume, kurse jetë e përjetëshme është nesër dita e kiametit tek madhënia Allahut subhanu wa ta'ala. Thot e pesta, thot hoxhin deruar që kam suar për ti është, rëjtu ila lëkhalqi, fë rëjtu mu'dhamahum, jetëanu ba'duhum ba'd, wa ju katilu ba'duhum ba'da, ala hutamit dunja, wa aslu dhalike kullihi el hasedu. Thot hoxhin deruar, gjejën e pesht, meselën e pesht që kam su për ti e mbrena 33 vite. Thot, kam paqen njërzit në këtë dynja, po e shpifin njëri tjetrin, po e shpojnojnë njëri tjetrin, po e maltretojnë njëri tjetrin, po e ngacmojnë njëri tjetrin, po mbytan njëri me tjetrin, po e trahtojnë njëri tjetrin. E kretë që kjo bazë është krya kryesore të keqes, pse për njerëzit po vinë deri këtu, ka thonë është gjelozia. Gjelozia shkak njerëzit pe maltretojnë njëri tjetrin. Gjelozia shkak njerëzit nuk pe dojnë njëri tjetrin. Gjelozia shkak njerëzit pe urrejnë njëri tjetrin. Gjelozia shkak njerëzit pe jakthejnë shpinë njëri tjetrit. Thot që kjo meselë kur i kompan njerëzit që po bën dushmon njëri tjetrit, thot më ka qitë me studiu ajetin kuranor, ku thot Allahu subhanu wa ta'ala, nahnu qasabna bejnahum ma'ishatën fil hajatit dunja, thot Allahu azza wa jall, na njerëzve. Riskun e kanë caktum, nuk keni nevoj mu përla, nuk keni nevoj mu shty njëni me tjetin, sepse përse cilin risku është i caktum, pre unë e salata zëvgjen, thot hatimu në sam, të të konfilu me kuptu sepse, mi marrë shkacet, mi marrë sebepet, me fituat dinarin në halal, që ato Allah qëfar ta ka caktu, që ato ki me marrë, nuk mundet këtë dynjoja mu që me ta marrë, që ato qëfar Allah ty ta ka caktu, s'ka kusht ta merë. Thot pasaj thot mu ka qetsu zemra sepse risku ndor te Allahu azza wa jall. Për këtë arsye thot pejgamberi alayhis salam, "Warda bima qasam Allahu lak takun aghna an-nas", ti jesh i lumtur me ato çfarë Allahu ka caktuar, do të jesh zinxhini më i mirë, pasunëki më i mirë tek Allahu subhanahu wa taala. E gjashta të ndëruar lezër, Hatimu l-Asam pi thot hoxhës, gjaja e gjasht, meselen e gjasht që kam supi te hoxha jam për 33 vite, thot e kam studiu një çështje, kam pasë رأيت إلى الناس يعادي بعضهم بعضا لعرض وسبب من الدنيا فتأملت قوله تعالى إن شيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا تتكون باچه نيرزيت من دنيا هو جيه من دروار پو بون دشمون يولي متيترن پرشكا پو بون دشمون يولي متيترن پرشكاك kësaj dynjaje, për shkak për me arrit në krahun e dikun atjetër, e kom pa që ka dushmëllëng, e kom pa që ka mos marrveshje në mesin e njerëzve, e kom pa që ka urrejtje në mesin e njerëzve. Thot, kom fillu me studiu një çështje, e kom pa se në Kur'an Allahu po thot, dushmoni më i madh për juve është shejtani. Më zini shejtanin për armik, e mos e zini njëri tjetrin për armik. Thot Allahu azza wa jall, inna shejtane lakum adu, në të vërtet se shejtani është dushmoni juaj, fattakhidhu adua, zini shejtanin për dushmon, e mos e zini ka thonë njëri tjetrin për dushmon, se dushmoni i gjithë krijesave është shejtani lanetullahi alayhi, që po mundohet edhe do të mundohet dhe ditë kiametit që me largon njerëzit krijesat e Allahut për ibadetit Zotit. Pastaj thot hoxha Talebja, tilmidhi, nxënësi i
شقيق البلخيت حاتم الأصم يثوت هوجز بيت فاتخذت شيطان عدوة ثوت أكم زون شيطان سيارميك سكم لون فريم ممار سكم لون ثوت فريم ممار ثوت بسا يكم بو فيتس أبليجيم që me e dash këtë njerëzimin, unë e kom thot zemrën pastër për këtë njerëzimin që ekzistojnë fëtyrë tokës, jo dushmën lëk, sepse ajo është haram. Kurse e shtata dhe para fundit të ndëruar vlezër, thot Hatim ul-Asam prej çështjes, prej meseles, shtatë që e kam suhu për 33 vitet e hoxha, thot rëjtu ilal khalqi, ju dhilluna enfusehum ala kistri hotami dunja. Thot subhanallah, thot kompatet njerëzit që Allahu për se cilin ka caktua pasuni, ka caktua furnizim caktum, po kompatet disa njerëz që pomunohen me punu, me e bashkua haramin me halal, me e përzije pasurin me pasurin haram me halal. Thot që ajo pasuria që është halal, që ajo është e jotja, e jo me përzije, do më thonë, mu bo para njerëzve, mi mashtru njerëzit, me bo keq, vetëm se vetëm, për të sende të vogla kësaj dynjaje, mu poshtru nese para madhnisë Allahot subhanu e ta'ala. Thot që kjo gjë, në ka qit me studiu që unë mos ta përzije, që atë pasuri që e kom me haram, po ta mbaj që atë pasuri halal, ka qitë ajeti kuranor me studiu, këtë thotë Allahu subhanu wa ta'ala dhe me meditu ajetin kuranor, këtë thotë Allahu subhanu wa ta'ala, wa ma min dabbetin fil ardi illa ala Allahi riskuha, çdo gjallës fëtyrë tokës që është, riskun e ka të saktum të Allahu azza wa jall, o robi Allahot, pse ta përzim halalin me haram, apo haramin me halal. Edhe teta të ndëruar lezer, me këtë pe përfundon, në zonësi, Hatim ul-Asam në hoxhën e vet për 33 vite meselen e fundit pia tregon hoxhës se vet pia thot hoxha jam i nderuar thot nadhartu ila al-khalqi wa ra'aytu minhum yatawakkaluna ala al-makhluqi wa la yatawakkaluna ala Allah thot hoxha jam kam paqë njerëzit në këtë dynja po i mbështeten jo Allahut po i mbështeten dikun tjetër pe harojn Allahun po i mbështetën dinarit, po i mbështetën punës, po i mbështetën evladit, po i mbështetën një njëri që është i fort, po i mbështetën krijesave, kurse ty po të haroj, që kjo gjë, kër i kompan njërzit, që s'kan të wakull, s'kan bingje në Allah në zogjen, pe humbin, i mytet pi Zotit, dhëtë në kacit, me studiu ajeti kuranor, ku thotë Allah subhanu wa ta'ala, wa me jetë wakkel ala Allah i fëvë hasbu, dhe kush i mbështetët Allahot për gjithë shka? Allahu do i mjaftoj. Thot mu ka qetsua zemra se e di se kjo dynjoj është me sprova, por kur ngodit na me sprova, nuk kom nevoj që i mbështetëm njerëzive, për i mbështet na Allahot i cili ka kryu njerëzit. Këto tet mesele të ndëruar vlezër hoxha Hatim ul-Asam i kam sua, faktikisht një nxënësi, ka qenë dietar pastaj, i kam sua prej hoxhës së vet Shaqiq al-Balkhi për 33 vite. Por çfarë tha pastaj hoxha, pasi ja ndëgjoi këto tetë mesele, do të tregojmë në hutbën e dytë, aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim, thun yastaghfirullah yakfil lakum dhunubakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد تندروار ليزا جمالدين تندروار بسيمتار كشتوت حاتم الأصم بري خراسانت بري أفغانستانت مجد هوجن فيت Shaqiq al-Balkhi. Ky prifung apo ky test që është bërë prej onës hoxhës së vet Shaqiq al-Balkhi ka qenë para 1400-1500 viteve. Por ja që dietarët e sinqert gjurmët e tyre nuk hupin në hava, por regjistrohen në për libra dhe shkruhen me ngjyrë dukatit. Sa gjenerata pre muslimanve janë eduku për këtune fjallëve. Që kjo është realiteti kësaj dynjaje, o gjematin dëru. Që kjo është realiteti i fejes tonë dhe dinit tonë.
pothuajse Hatim ul-Asam për 33 vite i ka mësu vetëm qëto 8 sende. Po kretë qëto sende jonë të grumbulluara në 4 librat pre qieli që i kanë zbrit të pejgamberve. Kur i ndëgjon hoxha i vetë Shaqiq el-Belhi qëto 8 mesele, a ditë që ka thotë? Qërë është farë note të ashpia jepë, qërë është farë note në zonësit vetë, këthot kështët. Për lezën gjojnë arabe që në kuptu dhe vëzit tanë që në tu arabë. Thot inni, thot Shaqiq el-Belhi, tash po do në fund mja dhanë notën. Që është farë notë, që është farë mësim për besimtarët. Për thot kështut, inni në dhartu ile të urati, o l'ingjili, o zëburi, o l'furkani, fa o gjettu kutubu l'arba të duru ala hadhihi l'kawaidi thëmanje. Thot un, susi, Shaqiq el-Belhi, për thot në zonësit vetë, për i drëtot muslimanve, thot që to tep mesele që i paske mësu t'i pimeje dhe i paske praktiku gjatë jetës tëndë, thot un e kom ledzue, thot Tevratin, e kom ledzue Injilin, e kom ledzue Kur'anin, i kom ledzue dhe libra tjera që i kanë zbritur pejgamberve, gjitha që to mesele që i kem sue, këto dituri dhe këto studime që i ki bo mrena 33 vite, thot i kom gjetë në këto libra, edhe në Kur'an, edhe në Tevrat, edhe në Zebur. Pasa shka i thot, thot femen amile biha, kane kamilen bihadhil kutubil arba, dhe kush punon me qëto, tet mesele, tet studime që i ka bo, Hatim ul-Asam, konsiderohet që ka besim të plot në këto libra. Konsiderohet që ka besim plot në Tevrat, në Injil, në Zebur edhe në Kur'an. Konsiderohet që është muslimani fort, sepse pre 4 libra me të mdoja i ka përzgjedh 8 mesele. E në këto 8 mesele, 8 studime që i ka bo, Hatim ul-Asam, me 2-3 fjallë që e ka spjegu hoxhës vetë Shaqiq el-Belhi, janë shkruajtur libra dhe libra, vëllime dhe vëllime në për kuranotekat e muslimanve. Kështu që të ndëruar vlezar, ajo është farë po du vetën edhe juve mu ju përkytu, ato është farë po du vetën mi a përkujtu me mësu edhe juve të ndëruar vleze gjëmatlin, është që ta plëcojmë imanin, me plëcu e dinin, me hyjnë din tërsisht, me pas kujdes kujtjen edhe epshin, me respektu babën edhe nonën, me kuptu qëllimin e krijimit, me kuptu sprovat, me kuptue nga cmime që jënë prej shejtanit, me dash njën i tjetrin për Allahun, me ndimu njën i tjetrin me bo khajrë dhe mirë, pastaj me shpresue gjenetin Allahut subhanahu wa ta'ala. Dëruar vlezër, falemdërojmë Allahun që jemi këtë ndinë dhe këtë fe. Flusim Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahun me na mundësu me kuptue fejen islamin, sukur ata të parët tanë, tabiinët, sahabët, e të bau tabiin, sepse nëse na nuk edukohemi, nuk hymë din tërsisht qysh kanë hi ata të parët, kena me pas shumë vështërsi. Por nëse na i kemi shablon ata të parët dhe shkojmë si mbas rrugëve tyne, qysh kanë ecë ata, qysh kanë mësuar tek Muhamedi alayhi salatu wasalam, vallahi me gjithat sprovave që i kemi në këtë dynja, po imani i besimtarit e kupton realitetin, e kupton çka është imani, e kupton çka është me dash për Allah, me urrejt për Allah, e kupton çish duhet me fitu dinarin dhe ku me harxhu, e kupton halalin dhe haramin dhe jeton këtë dynja për me fitu, për me harxhu në familjen e vet dhe para se gjithash kret e kanë ditë takimin me Zotin e vet, ku e lusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu na mundsoj botën tjetër me taku Allahun azza wa jall me façet të bardha dhe asisi me façet të nxim. Elusim Allahun azza wa jall Allahu mana udhzu neve ya rabbel alamin. Emë neve me udhzu edhe familjar ton. Elusim Allahun subhanahu wa taala Allahu mena çel syt e zemrës ashtu siç na ka çel syt e ballët ya rabbel alamin. Elusim Allahun subhanahu wa taala Allahu mena mundsu me kuptuo kët din. Elusim Allahun subhanahu wa taala Allahu mena mundsu me përçafu dinin Allahut subhanahu wa taala. O Allah fal namakatet dhe gjunat ya rabbel alamin. Të smurit tan shëro ya rabbel alamin, të vdekurit tan mshiro ya rabbel alamin. Vllaznoi muslimanët ya rabbel alamin. Largo përçamjen për mesit muslimanve, largo hidhrimin për kokave tona dhe për kokave muslimanve, ja Rabbel Alemin. Wa la asr, inna l'insan e lefi khusr, illa ledhin amen wa amilu salihati, wa të wasau bil haqqi, wa të wasau bil sabr, wa qimi salah, inna salate tenha në fahshai wal munkar, wa le dhikrullahi akbar, wallahu ja'lemu ma tesna'un, wa qimi salah.